Tracy, përshëndetje dhe mirë se erdhët përsëri në këtë kanal. E jemi në vlogun e 15. It's vlog day, pra 15. Çaj top. Harrova 15 në anglisht. 15? Argita? Po, 15. Ja futa kota, si doja me e thanë anglisht. Ngeci truri. Jemi në ditën e 15, pra. Edhe tani po bëhem gati në fakt, sepse do dalë për kafen e mëngjezit, më ka ftuar 2000 kesha, edhe do të shkoj të pi kafen e mëngjezit. Kështu që do të vishem një çik trash, e unë do të vesh një gun që e kam bler para një muaj më duket, po, para një muaj, edhe nuk e kam veshur, shumë e trash faktikisht, por duke qenë që tani sot që ka shumë ftohtë, dhe do më duhet që ta vesh. Kështu që do të bëhemi gati dhe do të kalojmë prap bashk ditën. Do shkojmë te purra. Dhe ja pra ku bëra gati, se kam rrugullu mirë këtë jakën e gunës. Edhe më duket pak e rëndë kjo. Faktikisht kur e vesha ditë që e kam provu, nuk më duket e rëndë, por më duket sikur po ikin në Siberi. Por është ftohtë në gjithë sot, kanë rënë temperatura dhe kështu që ky është outfiti, my outfit for today. Let's go. Ja po ikim rrugës edhe doja t'i thoja që do vi edhe ajo, do vi Besa Fatmirit. Edhe ne kemi një mikesht për bashko. Besojmë Besën e Fatmirit e mbani mend që në ver Kristinën e vogël që kemi bërë vlog në pishita. Edhe ajo faktikisht nuk ka kohë që nuk ka dalë shumë sepse ka gocën e vogël. Ajo ka tre goca edhe nuk del dot, por tani goca u rrit edhe i ka çu kopërsh në qerë dhe kështu që do kemi kohë me pi kafe. Nëse unë kam kohë. Kështu që po shkojmë avash avash te kafja. Goca bën shumë ftoht. Sinqerisht pas kam bërë mirë që e kam veshur. Tash mos mu duk vetja si ani nga Antarktida, por jo, ka dhe tjera që janë vesh me guna, kështu që nuk jam e vetëm ja. Dole me pi kafe një jashtë, në tha u dhamë këtë. Do jashtë kjo zonja këtu. Ora, qa kafe shte? Kjo me qa kafe? Prezit të ngratë? Thank you.
Na të shoj këtu në për dyqane, faktikisht sa të dojë dilje këte, po që atë bëjmë kësaj? Do robe kjo, madama këtu. Shqy që po kontrolojmë do një gjë. Për goca të Silvjes. Ta shikojër, maj, maj. Wow, shumë gjyre bukur. Bëlqeka, kjo nudë. Shumë e bukur. Unë mora këtë, kremi, jo kremi, kjo është qumë. Tani, po iki për në shpi, zonja këtu na i bëri shopping, mori për gocët, edhe unë do iki për në shpi shpejt e shpejt, se kam dhe një takim për prerje më vonë. Kështu që, kam edhe kohë, vajti vonë, ora është 11:00. Duam të çokoladat, vdes gort, gort, gort. Zot. Që ka erët. Po hap dera, po nuk duke. Në që, s'kam nesa s'flashin telefonit. Erdha dhe në shpi dhe tanin faktikisht nuk kam ngrën as drejk të thoja mqesi. Nuk kam ngrën mqes dhe do se di që do hapër mqes sot. Faktikisht më tepër preferoj bukën e thekur, pëlqen shumë. Po mendoj që kam edhe avokado, nuk e ditaj në gjysmë avokade me pak gjalp. Shikoj pra që të theka për mos thek bukën. Halli madh edhe ky tash. Sepse nga që kam pirë edhe kafen, edhe nuk e di pse, po nuk kam orex. Kështu që kam palosja dy robe dhe më dua t'i vendos këtu tek dollapi ime. I kam palos këto të trashat, edhe nuk e di si kam vendos shumë mirë, sepse këto duan dhe njerë, triket e trashat dhe njerë që ti heq, ti palos prap, se unë këto i vendos veç pulovrat, pra nuk i vendoset gjitha bashkë me robet që janë më të holla. Pulovrat veç, këto veç, ta shi do të bëj në një gjë për të ngrën, për... Goca unë tani do të bëj një vez. Ndrofa vajnë mirë.
pusi qik. Oh, Florin i shpirtit. Ja, ulu. Na erdi rëmuja xhia në shtëpi. E moram nga shkolla. Dhe unë për drejtë sot që e kam nisur në fakt, se të ishte edhe pak të nxjerrën, se që ka bërë pak me cirka dhe pastroj. Faktikisht të nxjerrën duhet ta pastroj ta... E pastër është, po ta pastroj pak shumë nga jashtë, dhe do ta vendos të këpëja dhe sa të rregulloj, sepse kjo këtu e ka probleme edhe një dite desh nga ka trëmbur. Nuk ngrihesh kjo, gjithsesi do ta kontrollojmë tek ustaji. Atëherë, po bëj pak spanakorizo ose boroni, që i themi neve në shqip, që na ngjiti pak. E unë kisha një kështu një i bëj këto mishin e grirë topa të vegjël, në rrac që e pa këtu. Edhe tash më kishë ngelur dhe kjo mishi pak fare, tash ta bëj me mish të grirë. Me që kisha, her tjetër ta marrin freskët. Edhe spinaqi babe që mora dje. E do t'jetë pak oris. Edhe kështu do t'a vendos në furrë këtë. Me që ishe dhe shpejt e mora si ide nga një mikesh në Instagram. Ta shta bëj dhe unë në furrë shpejt e shpejt. Unë au duka ngishtat e kamer. Ta një vërare. E s'na del video e bukur. Edhe kështu që do t'a vendos në furrë, në fakt, me pak do t'je dhe oris. I hodha dhe një e kështu galina blanka nga i lëngu pulës. E pak krype, e erza do t'i hedh, pak piper të kuqe, kështu. E do t'a bëj me vezë. Kjo është një recet që e dim të gjithë, përvërsi se këto mishin e grirë. Pra, edhe është me dëshirë, nuk është e duhet t'ja hedhërë së zëbënë. Edhe tani do t'a vendos pak në furrë. Kjo veza këtu, se kësha vënë rej që në ka me pupla. Se dita laj, se nga bine i pupl të gjela. Na dollën drejt verdhat, na ikën, na rëshiti. Po bukur është edhe kështu. Edhe dreka u bësh shpejt e shpejt. Edhe unë do t'i hedh pak djath kaçkavall si për fakt, se e preferoj. Do t'i prishim pak këto sytë e vezëve. Pa pak fare, jo shumë. Duke qenë që është e nxehtë, ajo do të filloj të shkrijë. Na pëlqen edhe kështu pa shkrirë djathi. Dhe voilà, dreka. Do ta shoqëroj me sallatra. Edhe me kos. Doja t'ju tregoja pak drita. Me që nuk ju a tregova. Ja, këto kam vënë dhe unë këto drita dhe kam vënë dhe këtu lartë. Edhe shikoni pak aty poshtë, kam vënë ato prisat. S'kisha ku t'i vija më, se nuk arrinin. Edhe kam vënë dhe këto lejlat këtu, këto tani si janë lezur. Kanë ato procedurën e veqë që s'ju e kështë reguar në pak. Kam vënë edhe t'i klëkunë si a lartë. Po tani është ditë nuk duke shumë. Aj, sa po ulla tani. Sa u lodha se si që erdha dhe ndeva dhe ca robe në fakt, si që erdha që kisha punë. Edhe kisha një legend me robe, po filloj shiu. Tani filloj shiu, po bje si shi bore në fakt. Po e mbyll derën, se erdha tek dhoma ime, gocat po shikojnë një film. Edhe çfarë doja të ndaja me ju, çfarë doja të ndaja me ju, diçka super të bukur.
Shkoni pak, çfarë do të tregoj. Nuk e di, më vjen një nostalgji kështu sot për ta tregu. Ndoshta kjo koha bëri të vetën. Shiu. Atëherë, do t'ju tregoj këtë kutinë e vogël, këtë kutinë ma kanë dhënë, ma kanë dhuruar në fakt, kur isha në spital që kam lind Argitën. Kjo kutia ka afërsisht 15 vjet që unë e mbaj, ka pakun, jam unu që ta maj, por prap më shprish. Atëherë dhe doja që t'ju tregoja pak, dhe këtu e kisha ngjitur, doja t'ju tregoja pak e ato robit e vogla që ka pas Argita dhe Adriana, kur kanë dalë nga spitali, çfarë kanë veshur. Unë i kam bajt, faktikisht, robet që ka vesh Argita, e, po thuaj se të njëjta, ti ka pas dhe Adriana, duke qenë që unë të Argitës ja kam bajtur, edhe thash, kishe dëshirë Argita atëhere që t'ja vishe dhe Adrianës. Ka pastroj pak kamera. Okej, okay. Duket si më pastër, këtu. Atëherë, sepse po narsohet jashtë, tu është problemi. E para që do t'i tregoj, janë nga Nuk, që është një, ishte një, tani nuk e di është, ma po duhet jetë një nga eterit shumë të mira për beba. Edhe këto janë ato mbrojtëse, pra kur është qenë fëmin që i ngjit tek, i vendos tek sutjenat. Unë i kam një pako e kam bajtur, sepse më të proj atëherë. Ndërsa, e, mi fjallë është nga e Adrianës kjo. Kur kam lindë Adrianës e me Argitën nuk i kam pas këto atëhere, nuk më kujtohet më duket i kam pas, po i kam baruar diçka e tillë. Ne kemi vendosur aroma. Oh, i kemi vendosur këto aromat. Unë ja vendos gjithmonë. Me këto sandale, ndërsa i ka pas vesh dhe Adriana, sepse i kishe dëshirë Argita. Shikoni pak të sandalet, kanë dalë gocat e mija nga spitali. Ja. Unë i kam, unë do t'i mbaj kujtime dhe kur të rriten, i kam thënë që njëra do e mbaj njëra tjetërën. Sepse i kanë vesh të dyja, por njërës i ka rënë kordeli, shikoni pak është shkitur. Dhe kjo, ja, është kjo togë sasi për kordelit. Pra këto ishin, të janë sandalet që kanë dalë gocat, bukuroset e mamit, kësu princesat, nga spitali. Shikoni sa të bukra. Kur shikoj kështu tani, për beba, më vjen dëshira për të bë fëmijë. I kam shumë qef. Kur shikoj rrobat sa të bukra o zot. Edhe këto janë aroma. Unë këtu kam bajtur edhe kjo arom. Kam bajtur kapsin e çuçi, çfarë i thon në shqip, çuçi se këtu i thon pipila kësaj. Edhe kjo ishte kjo është e Argitës. Unë do t'ju ngarkoj dhe fotografi në Instagram, ta shikoni që ka qenë e varur me këte e Argitës. Pra e vetë për parësia, pam, e në gjithësje, edhe Argita këtë sa do që e pastroja e lajo, kjo ka qëllu shumë e fort, këtë ma kanë dhuruar në spital, më duket, jo, në spital, kur ma dhuruar më prish, këte e kam blerë në farmacia atëherë, edhe e në gjithësje këtu, po e ka ngrën me dhëmbë aq shumë, saj që nuk e di kështë qëllu shumë e fort, pra me petaluda, në paska një qime, me petaluda, me flutur, pra shikoni pak. Kemi mbajtur edhe shumë qirinj, kur kam bushur një vjeç, dy vjeç, tre vjeç, pastaj katren e kemi marrë me numër. Ta Adrianës i kam në një vënd tjetër, ja kam bajtur të Adrianës. Këtu kam edhe emrin që ka lindë, kjo është Adrianës, fatkesisht, e Argitës, fatkesisht e Argitës, na nuk e gjetëm ma bërzilykun, nuk e di se ku më ka rënë dhe fatkesisht më ka humë, se doja t'ja baja, dhe kjo është i bërzilyku Adrianës. Këtë e kam bajtë Adriana, bebet e spitali dhe unë, e kam akoma të Argitës, më duket po më ka humbur. Tjetër, dhe kemi, tani do t'ju tregoj, dhe një qiri tjetër, do t'ju tregoj pipilat që unë i mbaj mend, shikoni, ndërsa Adriana ka pas këte. Këte ka pas Adriana, po kjo tokë zaktu ju këput, ju prish, edhe unë e mbajta si qishte.
Adriana ka pas pipila këte, të dyja kanë bajt, edhe pini i qumësh, edhe pipilën e mbashin, qurëshin të dyja kanë pas bajt. Atër, kjo që ka i kështërën për këshu, kjo duke që është e vjetër, kjo është argitës. Argita kështë shumë qif njërën blu, po të shikon të njërën blu, atje e qënë të dore, edhe kjo është cuci argitës. Kjo është e Adrianës. E Adrianës, çfarë shikoni të të dukshme, është Adrianës. Edhe kjo me këtë varsën, e Adrianës. Kjo është e Adrianës. O, më falni, jo, i ngatërova. Ngatërova. Kjo është e Adrianës në fakt. Sorry. Kjo është argitës nga nuk. Kjo është argitës. Shikoni sa i kam bledhur, a? Kam bledhur çuçat më kryesorë që mbani, sepse nuk i mbajtëm për shumë kohë. Edhe kjo është argitës. Argita ka mbajtur më shumë çuçin se sa Adriana. Adriana s'e ka mbajtur shumë. Pra argitës duket që është shumë e prishur, ndeshmëra kutia. Është shumë e prishur, shikoni pak. Edhe do t'ju tregoj edhe që neve kemi mbajtur flok. Ja. Kur kemi prej pak flok të vogla, kështu ne i kemi mbajtur. Këto janë flok të Adrianës. Kjo është një copë kërthiz e Adrianës. Kjo këtu. Të argitës nuk arritëm do të që ta mernim. Na e morën shumë shpejt, dërsa këtu është pëtua. Morëm, doja unë një copë kërkova, edhe e në pare kërkova, por nuk dija dhe mirë greqisht me argitën. Pra kjo është një copë kërthiz që është shumë e mirë dhe faktikisht kërthiza duhet t'i mbani. Edhe kjo një qiri vogël, ka pas Adriana këtë. Edhe kam bajtur edhe dhëmbët. Kjo është letër nga spitali që kam dalë atyre, që më këshin vën aty. Dërsa këtu kam dhëmbin e parë që i ka rënë argitës, kjo vockli, kjo është argitës, unë i kam vënë me letër, me emër, ku i kam darë. Ky tjetri është i Adrianës. Ky me maj. Ky është i Adrianës. Aj. Edhe këto janë këto gjërat kryesore që unë kam bajtur, s'ka më gjë në kuti. Edhe kutin nuk e ndroj me tipota, me asgjë nuk e ndroj, do ta lej këtu. Na ra një sy. Por do t'jo tregoj edhe syrin, do t'a marrë tani, sim që kanë bërë, unë i nxjerë ndo një herë i laj, po tani këto qirit, si që duket duke dip se kanë lëshuar atë si kur janë shkrirë dhe më pas kanë bërë me njollë. Por këtu mos e shikoni, pra shikoni pak. Kjo këtu është zemër, pra këtu është bërë pisë me qiri, shikoni pak. Edhe kjo këtu që s'po e heqë do. Dhe këtu, mos e shikoni këtë tjetërën, me këtë kanë dalë të dyja nga spitali. Kjo është. Edhe këtu lexohet, po ta shikoni, I'm a daddy's princess. Këtej, i ka ble Fatmiri. Ja ka ble Fatmiri Argitës këte. Edhe Argita kishe shumë qef që ta vishte dhe Adriana kur dilte nga spitali. Normali që ne veshëm edhe gjupat herë, por ne donim robin që kishte brënda në trupë. Edhe to ishin, pra, edhe një sy, pra do t'a palozë, t'i vendosë prapë, këtu kam dhe syrin që mra. Ky është një sy që e kanë vendosë këtu, kur ka dalë Argita nga spitali, ka vendosë syrin, dhe unë e kam bajtuar edhe për Adrianën. Ishte ajo ideja që mami thoshte vëri se fëmijët e vegjël edhe ju i merrnin sysh. Edhe kështu që edhe unë ja vendosa, pra e kanë bajtur të dyja këtë syrin. Unë i kam shumë qejf gjërat, disa gjëra që janë kryesore në jetë, ti mbaj kujtim. Kështu që këto ishin edhe gjërat që po ju tregoja. Edhe unë do t'i vendos në përvende të gjitha të kutia. Është shumë bukur faktikisht, shikosh pipilat, të cuçat, e të shikosh bërzylykun, kër ka dal nga spitali, e tjerë e tjerë. Po sidomos këto sandalet, kur i kam parë për të parë, jam të shmandur. Edhe, kur i shikoj, oh, që ka një fije floku. Edhe i kam thënë që nëse i doni, njëra do të marë njërën, njëra do të marë tjetra. Edhe kështu, mbaruam për sot. Me këtë kutin, unë do të mbyllë sot.
për t'ju thënë natën e mirë dhe do të shihemi sërish nesër. Do të shihemi në videon tjetër nesër. Nuk jam ndruar, dua të ndrohem se nuk po rri dot, faktikisht. Edhe do të shihemi nesër në next video. Deri nesër, natën e mirë.